إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Lavdi është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, e themi elhamdulillah, se vetëm ai me merit adhurohet dhe me merit lavdrohet. Prej ati ndihim kërkojmë, vetëm ati duhet të imbështetemi. Të gjithë neve në ka ndorë vetëm ai, kryusi gjithësisë. Robi është i dobët, është krijesë e dobët. Bëhet i fort kur ti mbështetet Allahut subhanahu wa taala. Edhe më shumë dobësohet kur i mbështetet robit. Allahu mos na lëshof dorë askënd. Fjala më e vërtetë dhe e vetmja është libri i Allahut subhanahu wa taala. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi profetik. Veprimtaria e të dashurit ton, Muhammedit alayhi salatu wassalam. E punët më të këqija janë bidatet, prej të cilave nuk rrjedh asgjë tjetër veç sherr, të cilat çojnë në dalalet, në humner, e pastaj të çojnë në xhehenem, wal iyadhu billah, Allahu na pështoft. Salavatet ja qëjmë selam të dashurit tonë, Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili në kam sua edhe do të vazhdoje mësimi i ti deri ditën e gjykimit. Në kam sua me thanë një duat madhe të cilën të gjithë dini: Allahumma ente selam dhe minke selam, të barek të ja dhe lë gjelali vë lë ikram. Allahumma ente selam, o Allah, ti je paqë, ti je dhanësi i paqës, prej teje kërkojmë paqën, lirin, sigurin. Të barek të ja dhe lë gjelali vë lë ikram, ti je i lartë madhruar, i vetëmi je ti ai që lavdrohet edhe për ata të ai që duhet mbështetur. Të nderuar vëllezër, kaluan afër 3 muaj nga juve. Sikur që e dini, s'ka nevoj për më ju njoftue. Allahu ka caktua atë që ka caktua, keni dëgjua të gjithë, ndaj hoxhallarve, shumë hoxhallarve të Kosovës. Mirë po, haku është hak, e drejta është e drejtë. Sa do t'ja veshish petkun e qetërkuj dikuj tjetër, ajo nuk i bahet. Andaj me pak fjalë sot, nga se zdo ment, emocione ka çdo kush, edhe unë aty gjindëm. Nga se me unda me pa drejtësi prej gjumës edhe prej hytbes edhe punës të cilën e kam zhvillua 34 vite, ka qenë vështirë, më të vërtet, por Allahu në ka majtë të fortë, elhamdulillah. Edhe me siguri kanë bo dua, lutje, dikush që ka raportin e mirë me Allahun Gjelle Gjelalu, e Allahu në ka fërcua, sepse muslimant kanë nevojë për lutjet e njëni tjetrit, si kur që e dini të gjithë. Allahu Gjelle Gjelalu në ka mësu edhe në Kur'an, e dini ajetin që e kini ledzu edhe ledzoni gjdo të hijat,
Rabbena atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbena kfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Për këtë besimtarët lutje. Elhamdulillah, e Allahu na ka majt. Na ka majt, elhamdulillah. Personalisht për mua ka qenë në vështirë, se cili hoxhë din hallin e vetë, por unë po them për hallin tim, ka qenë në vështirë, ndoshta stazhi punës i gjatë, edhe mosha pak mbi gjysë shekull, kështu që ndoshta edhe këto kanë bo, dvete. Por elhamdulillah, Allahu na ka majt vital, elhamdulillah. Nuk ka minut që nuk duhet thënë elhamdulillah edhe estagfirullah, Allah i na i falë gabimet. Ja Rabbi, nëse ka qenë për zulum me në bondi kush, nëse ka qenë zulum me në bondi kush, Allah i udhëzoft. Nëse ka qenë prej gjunaheve tona, Allahu na ka bon tërbije, Allah i na i falët. Sëpse robin dënja, dy sprova i ka. Ja sprovohet, për me qëllëni kosur imanin e ti, me fërcu imanin, si kur që jenë sprëvue njës të dashur të Allahut, pejgambert, dhe ata që jenë nënta evlia, ose robi sprëvohet për mu dënue. Ishala nuk e konë sprëv dënimi, për ishala konë sprëv me në fërcu imanin, njërë bële alemin. Për ndryshe më uda prej gjematit, ndështëta dikush prej jush nuk e vrejnë, po na që kemi punu një kote gjatë me gjëmat, kemi vrejt një nëksan, një minus të madhë, sidomos kur thirë ke e zani, se këtu kam qenë në Prizren 38 ditë, mrenda, këto më thonë mrenda burgut, në Prizren 38 ditë, kërë një isha e zanin, një e zanu dhe gjokë e brenda, ajo në mundoj ke sa s'ka emocione me kalzue. Por, elhamdulillah, e tash do të kalojmë të ma e mira fjalë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbasi, djali i haxhës Resulullahit, djalosh, pejgamberi për ton ka bon dua, i Allahumma, ka thonë o Zot, faqihu fi din, bon alim këtë njeri. E Abdullah ibn Abbasi është komentatori më i madh ndër krejt sahabët. A më i vogli prej sahabëve ka qenë. Sahabët e mëdhaj, shokët e mëdhaj, Ebu Bekër, e Umer, o Othman, kanë marë prej Abdullah ibn Abbasit mësime në komentin e Kur'anit, sepse shumë me Resulullahin, Resulullahit në shpinë i kanë ajtë. E një ditë, po thotë, isha pas pejgamberit në shpinë në deve. E më tha, ja gulam, o djalesh, imi u allimu ke kelimat, po ti mësoj disa fjalë. O djalesh, po ti mësoj disa fjalë. Tha, urdhno ja Resul Allah, ihfadhillahe jahfadh, ruje Zotin sa i tru në ty. Ruje Zotin është fjala me e rujt dinin e Allahut. Nuk e fjala në Allahin. Ka Allahur nevojna me e rujt? Mësë për e vret kush? Apo mësë për e na arreston kush? Allahun. Jo, ruje dinin e Allahut, Allahut të ruje në ty. Ihfadhillahe të gjithë huti gjahek. Ruje dinin e Allahut, rrugën e Allahut, ato në gjithë e gjënsh përbalë, ndihmën e Allahut. Gjithë e gjënsh përbalë, ndihmën e Allahut. Kam me i thonë, dy fjalë e juve nuk do t'ja zgjati sot shumë, ndështë për dy arsye, edhe për arsyen time personale, por rastin konkret, mbrenda aty ku ishim, tash ta quaj burgë si palidhje para burgim, që ashtu anë i knena, i pa ndehur, e i ndehur, e i nderu me i cënderu, qka për di unë, qa me thanë, bëjshë dua, namazin për e fali, kuj për mu i mi boni davet, në rrugë të Allahot subhanahu wa ta'ala, fillon i falin namazit, një prej ati krahut ku për jetojmë, a i nuk e ka këtë element mu më pështet të Allahu, e ka elementin vetëm integralin e mërzis, që pja shton dozen e vetë vetës, mërzitu, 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 mërzitu,
E prej mërzis, tashaj, aje din saj, kur ka ardhë nuk e di qka ka bon për para, me mërzit më dhaja nuk pëdi me qka me hek mërzin përveç se me duhan. Pi duhan, për 5 orë pyta, e pashu në kështu nejtë, aty me kanë ndëruar shumë oficer të mrendshëm, gardian të Allah ish për bleft, nuk mund të ish për blej, aqë sa ata me kanë respektu, Allah i ndëroft, ishim të pi një kafe, një qaj me të nëzyre, për shope nëzjerën një për jashta, me les, në ardi keq, normal, që ty në mesin, keq, për gjithë kontë dvjen keq, kur pyta pse kështu, a ishte 46 vjeqar, a i që ishte në ta me dham, tha, në dham, tha për 5 orë ka pi 12 paqeta cigare. Shiko njeri që ka mundet me ban ndaj vetë vetës. Njeri duhet më mbështet vetëm te, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahi na i falë të gabimet, sepse njeri u kër është në gjendje të vështirë të ngusht, shejtani ja sjell ato, normal, kujt i mbështetëm që tërkuj. Edhe unë e juve për ju thamë të gjithve, mbështetje vetëm, Allahut subhanahu wa ta'ala, kur të bini më në zorë, Allah, më në zorë, e njeri u ka njëherë mshelë qenë ka në mrenda grillave të burgut, sidomos ditët e pare në qeli, ja Allah, kuj tjetër, mirë po shejtani që ti, me menua filanin e kam dost, filanin e kam sebeb, filanin e kam mik, falanin kështo, tja që i një selam, tja bëjnë kështo mu. A? Insani kështo është, njerë jo i dopt, insani e khulika helua, njerë jo është i kryuam i dopt. E kush e banë të fort, e banë të fort imani. Allah i ja u fërcoft kredve imanin, edhe hoqës ju i ja u fërcoft imanin, ja Rabbel Alemin. Allah i më fërcoft imanin. Allah i që ka kam gabu vë mi falt, ja Rabbel Alemin. Ai me këte ka mundu, e ka mundu vetin me dohan të menua që me aton ja heki sikletin. Sikletin mërzin vetëm Allahu Gjelle Gjelalu e largon. Qka ka thonë në surët Jusuf, Jakubi alayhi salatu wassalam, pejgamberi Allahut Jakubi, babi shumë e vladve, Jusufin, ja qitën bunare dini rastin, edhe Binjaminin e hupi, edhe prej mërzis e humbi të pamin, shikimin, prej mërzis e humbi shikimin. Qëfar dua ka ba? Kale innema eshku bethi wa huzni ilallah. Gajlen sikletin tem dhe mërzi, ja për paracjes vetëm, Allahut. Na nuk jemi të këti nivelit, për ju thamë të drejtë, nuk jemi të këti nivelit. Unë e 35 vjetë, ju japë njerëzve sabër, po vjetë vetë e pa e prëvue, pa u testue, para në test, që ka thonaj në sredini, kush kara prej darë dhe letë vjetët mboje zjaret, se s'ja ka besua se cilit, më artë me bon zjaret, apo mërzitesh. Allahu Gjelle Gjelaluhu ja largoft mërzijat kretë i metit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Allah i na shpëtoft neve të gjithve. Allahu Gjelle Gjelaluhu ju shpërbleft juve të gjithë që me kretë vizitat që i këm pa dhe me ketë që jem për shëndet e jem takua e këm pa që ka pas mërzin. Allah i Gjelle Gjelaluhu inderoft se vlau për vlau në duhet me u mërzit. O djallësh, urdnotha ja Resul Allah, i dha se el të fes elillah, kur të lip diqka, lip vetëm prej Allah. Mu nalë mu kujtuë pak njerë, ja? Ama mu kujtuë me elemente, jo mu kujtuë pa mendë. Kush i ka ndorë zemrët e insanëve? Kush i ka leviz insant me leviz? Kush ju ka falë shpirtin dhe kush ju ka falë të menduarit? Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai i ka dorë në mes dy gishta vetë vetë, ashtu ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu inë kulub el ibad, zemrët e njerëzve janë bejnë e usbuajni min asabi arrahman, mes dy gishtave të Allahu Gjelle Gjelalu, ju kalli buha kejfe e sha, a i din që i rëtullon edhe që shdo në vetë. Amo, ku me e fitu këtë mbështetje të Allah? Prej ku me marë, prej Kur'anit, prej ku me marë, prej mësimeve të Muhammedit sallallahu aleyhi vësallam, Allah i na mësoft e na fërsoft.
O djalësh, kur të lipish, lip veç prej Allahut. Se njeri ju të shka si biken mend, kur është në nësikletin e mbylljes, cilit prekuror të thamë, cilit në gjëshëm të thamë, cilit kryetar të thamë. Në hoxalarët kemi pas në gjëshëm anë e knina. Unë kom pas bolë kryetar komunës e advokata, gjukatësa, prekurora, anë e knina, në mend aty në grillat, hekrit, si që bapat knina, e tja njëna, veç në grillat në dhaja, o zët, prap s'ka, mendo që mendo, ja Allah, ja Allah. Edhe mi bo mend, këto për e thamë për arsye se duhet muslimani me bo mend, pejgambert në kanë qenë në për burgje, pejgambert Jusufi në burg, Ebu Hanifje ka qenë në burg, Ibn Tejmije në burg, Ahmed Ibn Hanbeli në burg, Imam Maliki në burg, ulemat e mdhajt, mezhebeve, ulemat e mdhajt, vujtje, jeta e dynjas është qështu, e lusim Allahun Gjelle Gjelle Aluhu, Allahit ne kompenzon, qysh në kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, ajrop, që e ban këtë dua, o Allah, me sprovën që më kequë, ma që sabrin, e ma kompenzon me një hajrë matë mirë se më kequë. Allahi kështu ne kompenzoft, insha Allahu ta'ala. O djalosh, i thotë, Abdullah ibn Abbasit e ka ndeve për mas për hecen me ta. Në shmijin e ka djaloshit. Dije o djalosh se më umbledh kret insant me të banit mirë, smujnë me të banit mirë, nëse Allah i së të ka cëktu. O djalosh, më umbledh kret insant në dynja me të banit keqe, smujnë me të bëhat keqe nëse Allahu nuk e ka caktu. Rufjat i laklam, lapsat që shkrujnë, para se me dalë prej barkut nënës, para se me lindë nëna, në barku në saj, vjen me leku dhe ja shkrujnë 4 gjerët. Caktimet krejt deri ditën e kiametit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në miraj kur ka qenë, i ka dëgjua shushurimën e lapsave, shushurima të shkruf, shushurima e lapsave. Ka thonë Gjibril, qka unë kjo shushurim? Tha shushurim e lapsave të melekve, të engjujve në qilë. Pse qka po bajnë? Tha i shkrujnë caktimet e robëve deri ditën e kiametit. O gulam, o djalësh, nëse Allahu s'ta ka caktua më të bojë mirë, kretë mu munu me të abonit mirë, s'mujnë. Pse? Njëherë janë registruë, për na nuk e di. Na mundohmi, balafaqomi, duke i marë parasysh shkacet dhe sebepet tona në këtë dynja. E kemi riskin caktuam, vdekjen caktuam, s'mujen caktuam, sakatlekin caktuam, cakrimin caktuam, kretë janë në një hurin e Allahut, në diturin e Allahut. Na jemi rëpë që levizim bitokë dhe duhet punojmë. Allahu në mësof, khairim. Jenë pezulluar lapsat, tha o djalosh, edhe jenë terë, jenë tha, jenë terë, fletushkat, ku ka shkrua me lek, o terë, mosë në shlujnë kushata. Kjo një një transmitim. Transmitimin tjetër, thot o Ibn Abbasi, o i biri Abbasit, djalogje, ruja Allahun se truan ty, ruja Allahun se ata ki gjithë për para. Populata joni këmë dëgjua kër bëjnë disa punë, tonit i këmë dëgju këtu, me Allahin para, thët. A po bëjnë shdishka po thët me Allahun para. E din që Allahun para ka. Tha, o djalësh, Ibn Abbasit, djalit migjes, njihe Zotin, me njoftë Allahun me ibadet, kër t'jen liri, ani ajtje të nje ty, kër t'je në rëbni. Ti njëhe aton kur t'jen liri, ajt një ty kur t'jen siklet. E kemi një shembul kësisoj, keni ndëgjua për një pejgamberi ka pasemnin Yunus. Pejgamberi Allahut, ka bo davet populli e ka njëru se ka dasht Yunusin. Një dit ka marrë vendim Yunusin me elon. Ka shkuën bregdet, me hypa njës edhe me ecë. Ka hypë në një. Historie e pejgamberit Yunus, anija nuk po i barën se shumë ka.
një paçare me dalë, kush me dalë, kërkush nuk do me ranë ndeti, kush me cilin me qitë ndeti, po qesim shortë. Po qesin short, për i bjerë, shorti pejgamberit ju nusë më ranuj. Ata kretë, s'polejojnë, ja, kjo zbanë më ranë, se kjo përna mësën. Prap short, prap ju nusit, nuj. Prap në short për stratis, po kanë qef tjerit, dykuj tjetër le t'i bjerë. Prap ju nusit, prap më short ju nusit, nuj, ranuj, dretë në barku në peshkut, në balen. Qfar dua ka bo mrenda? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa ant. Ska zot me merit që adhërohet veç teje, ja Allah. Unë jam ai që kam bo keq. Qfar ka bo keq? Yunusi e kalon davetin të populli vet, thirrjen e kalon të populli vet, o largua pa lehtë zotit. Robi mishtin kreta këto duhet në të ftejrë. Por si thash në fillim të fjales, Allahi sprovat në i qoftë për më në i forcua imanin, e mës në i qoftë sprovat për më në denua shkaku i gjunaheve tona. O djalosh, urnotha ja Resul Allah, njëhe pra Zotin kër t'je i lirë, ajte një ty kër t'je në zorë. Thot fjalë populore këtu, miku i mirë, në kohën e vështirë, miku i mirë, ai që donë kohën e ligë. O djalosh, tha urnoja Resul Allah, tha dije kështu, ha? Ajo që ka të ka godit, ajo musibet, ajo provë, ajo sprovë, ajo që ka të ka godit, nuk ka qenë e shkrume mës me të godit, po ka qenë e shkrume me të godit. Mu që kretë mahlukati, gjitha kryesat mu bo bashkë. Më të dhonë, më të bonit mire, Allahu nëse së të ka caktu, sun të japin. Po dhe mu mledhë kretë më të bonit keqe, nëse Allahu se ka caktu, sun të bojnë atë keqe. Djalosh, urdhnoja Resul Allah, thalip ndihman vetëm prej Allahut dhe mbështetju, vetëm Allahut Gjelle Gjelalu, sepse ndihma është me sabër, ndihma, fitorja vjen me sabër, me durim, edhe hapja, liria, vjen mas një vështërsie, ojnë në malë usër jusra, edhe me vështërsi vjen edhe lirimi. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, duke bon dua si qdo herë, Allahi i leroft, të gjitha ta që janë të burgosur me zulum, Allahi i edukoft, ata që kanë bo zulum, i bonf tërbije me bo teube, istikfar. Allahu Gjelle Gjelaluhu në i falët gabimet të gjithve. E juve, Allahu Gjelle Gjelaluhu, mu i me than, ju ka dhonë sabër, me siguri, keni qenë dikush, me siguri të gjithë, të përmaluëm, qka u bo me hoxalaret që, a thu kretë një me terorista kënë ankona? E që u bojnë pak një 2 minuta, një fije, një show të vogël, një cirk, që kështu zban hytë vëndështë, po kur dolëm kretë në seancën e parë, të nesër men me datën 18, eja një hoqë i lidhëm, eja një hoqë i lidhëm, eja një hoqë i lidhëm, i përcjallëm prej një sitjeve speciale, kur i pashtë, tash aty në liruan, e po më vinë me përshëndet, e tash erdhen kretë gati, vetëm gjukatë si s'kishtë ardhur akoma, me mërzit madhe, normal, se kësha kalu e 24 orin në qeli, thash Allah, Allah, mërë hëgjallara, kretë ko këtë konë hëgjallarët terrorista, e të një keshen kretë me bo një disponim vetin edhe të tjerve. Në islam, në fenë tonë, nuk ka terrorizm. Jo hëgjallarët terrorista, nuk egziston në islam terrorizmi. Na me pranua terrorizmin, e kemi cenua në nënçmua dinin. Allahu të thët, nuk lejojmë terrorizëm. Si ka mundë si hoqa me konë terrorist? Allahumma antë selam. Allahumma antë selam vë minkë selam. Allahu ka një prej emnave 99, emnave të bukur, emnin selam. Në fund të surës el-Hashr. Në fund të surës el-Hashr. Në ajetin e parafundit thot
Huvallahu alladhi la ilaha illahu al-malikul kuddusus salam al-malikul kuddusus salam. Allahu i ka kriju krijesat, nuk lejon askush askend me e terrorizu. E aq më pak muslimani kundër muslimanit. Allahu në Kur'an ka thënë, kush e myt një musliman pa faj, është xhehenem gjithmon. Po kush e myt një jo musliman pa faj, jo muslimanin me myt, pejgamberi ka thënë alayhi salatu wassalam, erën e xhenetit nuk ka mja nuhat, edhe pse era e xhenetit nuhatët 40 vjet sa hecish larg. E këton, kur i thash gjykat si ti pëlqej. Për arsye, dhe të din gjithë bota, se ka ardhë kjo Kur'an për paqe, për lirinë e njerëzit, për punë dhe aktivitet dhe për dituri. S'ka ardhë kjo Islam për terrorizëm, për hajninje, për diçka, për diçka. Prandaj, disa herë ju kam thonë, o vllazën besimtar, o musliman, disa herë ju kam thonë, jo një herë, më na pasmua populli neve, hoxhallarve, më na pasmua bolla, më na ngua. Më na ngua edhe shteti, edhe qeveria, edhe mediat, edhe këtë më na ngua, burgjet ishin mbyllur. Pse ishin mbyllur? Burgjet me çka ishin më të mbushura? Me çka më të rrezikuara burgjet? Droga, alkoholi, vllavrasja. Por edhe një kosisht edhe për dhunimi, dhunimi. E më nënguan eve, luft, në bëjmë luft kundër çdo dukuri të ligë. A lejojmë vllavrasje? A lejojmë kurvni? A lejojmë mbytje dhe hajni, drogë dhe alkohol? Atëherë, zbutet. Le ta merë shembul gjdo musliman dhe tërbota. Le ta merë shembul kohën e Ebu Bekrit, kur ka punua me Kur'an dhe me sunet pejgamberit, Umeri ka qenë kryetari i këshillit ekzekutiv, dy vjetë mas dy vjetë e ka dhënë dorëheqje, thasë asë njëri sartë këtu për me gjukua. Kretë po e dinë halalin dhe haramin, e mkelon pa punë, tha o Ebu Bekr. Mkelon pa e shërbyje popullin. Allahu Gjelle Gjelaluhu në mësoft hajrin të gjithve, ja Rabbel Alemin, në dhasht sabrin, e në bëmft të kalitur me dinin e Allahut, Allahu neve në udhëzoft mirë, e të tjeret i udhëzoft me neve. Allahu në ndryqoft mirë neve, e të tjeret i ndryqoft me neve. Allahu e forcoft islamin me neve, edhe neve në forcoft me islam. Akulu kauli hadha dhe estagfirullah e li velekum, thoni estagfirullah, Allah i në e falët gabimet. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Një prej djetarve, por jo djetar, po prej pejgamber ose evlia. Jenë tre në Kur'an të përmendur, Uzeiri, Lukmani edhe Dhulkarnejni. Uzeiri është ai që 100 vjetë Allahu e ka vdekur në Kuds në Zulaksa. Lukmani është ai që ka këshillua e vladin e vetë ku respektu prindi e me pas moral e karakter. Lukmani, suretu Lukman. Kurse Dhulkarnejni është një pejgamber apo evlia, si pas dy varianteve që ka, Dhulkarnejni, mret i madh i fort, ushtri i madhe. E ka ecë me ushtri i çlirimi, lindje dhe perëndim. Lindje dhe perëndim. Edhe o plak, tash o këthyje, prej lindjes e perëndimit me misionet që ka pas, o këthyje në Irak, Iraku në Sodit, Babilini, kanë thonë Babil, o këthyje. Kër o këthyje ka vrejtë se i ka ardhë vdekja. Ka vrejt prej smujeve që kë, po nonën gjallë kishte. Nonën gjallë. E tash, me nonë që shtja boje,
Me nanë qështja bëje, se kretë kush e keni nanat gjallë, respektoni shumë, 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 shumë. Shumë, ha? Është pikpyetje diskutabile, i badeti ja bëhet nëse nanën e theni. Namazja po bëhet kabul është pikpyetje, nëse nanën e theni me arrogancë. Keni kujdesa, të prindi, të baba, të nona, po veç mas të nona, veç mas. E dhul karnejni nanën gjallë, por larkë shumë, s'kan qenë fluturimet, si sot e uthtimet, që mundet më uta ku letë njëri. Kur ka vretë që po vdes, po i qonë nanës një letër. Oj nanë, tha bëne një mexhlis të madhë, një drekë të madhe, edhe thirë, sa të mundish me thirë, me hangre drekë. Edhe kur të vinë, mësafirët me hangre drekë, thuju mësafirëve, kini me hangre këtë drekë, ai që nuk osë provu e kur. Ai që s'ka pas do njëherë të lashe, që s'ka s'provu kur. E bani nëna dreken, i thiri kret, ardhen kret, tha e kini selamin prej Dhul Karnejnit, me hangër këtë drek ata që nuk janë s'provu. O vlaznit e mi, o gjëmatin dëruam. Andini qëfar ka ndodhër? As një se ka hangër dreken. Se kret janë s'provu. Allah i mos na sprovoft sa smuj me bart. Për fund, i falenderoj me gjithë zemër, jo për politikë, po me gjithë zemër, ata të cilët mrenda në burg në kanë këshirë si bilbila. Gardjant, kreti kanë këshirë mirë, po mu si hoqë dhe më mirë, më kanë këshirë me hekë mërzinë më shumë. Allah i është përbleft për bëjnë dua prej hytëbës. Edhe kretë ata që falen, Allah i kabul ja bëmft, edhe kretë ata që s'falen, Allah i udhëzoft me falë namazin. Këna kanë leju me falë edhe namazin e bajramit, plus ashtu të gjithë pra gjëmatë. Allahu Gjelle Gjelalu ishë përbleft, po kanë kalëgjua edhe normal respekt ndaj meje, edhe ndaj hoxalarve tjerë kam dëgjua, po veç mas ndaj meje kanë pas një respekt dëvequm, e unë për thamë Allah ishë përbleft se nuk ja duam të keqen as kujtë. Po marë për asysh unë e qëfar sfide e kam kalua, duke filluar prej ardhjes që emsova dhe dishka që se kam ditë fjallën arrest, me të arrestu, sa të se kam ditë, një numër që kanë ardhë me në arrestua, edhe atë e janë sjallë mirë, nuk kanë bëtë damë fare në shtëpi, por edhe ndaj si hoqë, edhe pse unë nuk i kam njoftë, sepse me maska kanë qenë, nuk mi kanë lidhë as duart, edhe pse unë ligjë me frangat, por si hoqë në vendin e vend, ku kemi shkuar në pytje, kështu që po baj dua, Allah e uzoftë këtë popull. Allah i zullum qarët, i udhëzoft një të kthehen rrugë drejt. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu, që të punojmë rrugë të Allahut Gjelle Gjelalu, se ky popull në zemrën e vetë ka hajrin. Ky popull në shpirt ka hajr. Vallahi, o vlaznit e mi, s'kam bet asni polici, asni policë ku kemi qenë, shku e të ardhme në seancë, të ardhme të shku me gardian, njësite speciale, s'ka met asë një pa i ardhë keqë për shërbimin që përna i banjë. Pa i ardhë keqë. Kjo nënkuptan që ky popull ka din edhe ka hajrë, unë e lusë Allahun Gjelle Gjelalu hu, edhe mundë të ma jebë hajrin, të mi fale gabimet, edhe e lusë Allahun Gjelle Gjelalu hu, të me i largoj mërzit, se e kom pas mërzi, ju kalzova në filim, e zanin kërë nishëm, e unë si jam këtu, ajo ka qene madhe, por Allahu dashti e drejta del në shesh, tash jemi pastër, pa kur far kushte jemi dalur, që do bëjnë shërbimin që e këmbo tash 34 vjetë për bëhan prej 80-ës, inshallah deri në vdekje të bëjmë davet, të mësëm poplin ka hajri,
Ta mësojmë poplin ka rruga Allahut Gjelle Gjelaluhu, ti mësojmë të gjithë edhe vetin, të japim sabër poplit, të ndërtojmë shtëpi për fukara, si kur që kemi vazhdua, të ndërtojmë shtëpijat e Zotit, gjamijat e Allahut Gjelle Gjelaluhu, që kjo popull të ketë vendin ku duhet me pas, insha Allahu Ta'ala. Akulu kauli hadha dhe astagfirullaha li velekum, in Allah dhe melaiketahu ju salluna alen nëbi, ja ejuhel ledhina amenu, sallu alaihi wa sallimu teslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barik ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidun majid wa aqimis sala innas salata tanha anil fahshai wal munkar wal dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Inshallah mas namazit kretve du me ja u kap dorën si për Bajram, sepse kam një mall shumë të madh për çfarë ju shoh këtu në xhuma, se më kam marr mall ja për 3 muaj kanë kaluar ndoshta 11 xhumaja fa i fal mesin e juve. Inshallah kretve kam ju përshëndet ditën e lartë.